Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Dhuntia e Allahut azza wa jall s'ka dyshim që janë shumë në mesin e tyre, koka e tyre, dhuntia më e lartë në atë hierarkinë e dhuntive është padyshim dhuntia e imanit. Allah azza wa jall atë që e ka begatu me iman, me të vërtet e ka begatu me mirësinë më të madhe të tij. Andaj çdo njeri prej neve kur e shef që Allah azza wa jall ja ka dhënë islamin si fe dhe ja ka hap zemrën e tij me iman, duhet ta kupton këtë dhunti, këtë begati me qëllim që ta falenderoj vazhdimsi Allahun azza wa jall. Allahu tha wa habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan. Allahu tha që u bëri të dashur imanin dhe u zbukuroi në zemrat tuaja, kurse kufrin, do thot femohimin, shturjen edhe bërjen e gjunohave e bëri të urrejtur për zemrat tuaja. Imani është dhunti ekskluzive që Allahu ja jep robit tij. Do thot nuk ka mundësi dikush ta përfitojë shkaku i pozitës apo shkaku i pushtetit, shkaku i pasurisë, shkaku i mendjeprecisë, mençurisë, logjikës që e posedon ai njeri. Nëse dikush mendon që shkaku që ka pozitë, ka pushtet, është më meritor për imanin se dikush tjetër, ose shkaku që ka mençuri dhe ka dituri, është më meritor për imanin se dikush tjetër, gabon. Për shkak se realiteti e dëshmon kundërtën. Ne gjithë jemi dëshmitar që shumë popull që kanë zhvillim më shumë se popujt e tjerë nuk kanë iman. Janë jo besimtar, dhe Allah azza ka bërë që të mbeten ashtu. Dhe ka shumë individ që janë të mençur, megjithatë i shef që janë të devijuar. Ibn Taymija kur fol për aspektin e Mu'tazileve, një sekt ose një grup i devijuar, thoshte që ata janë njerëzit më të mençur dhe kanë mençuri dhe kanë mendjepreci, megjithatë janë devijum. Thoshte Ibn Taymija rahimullah, thoshte për Mu'tazilet që Allah azza ju ka dhënë atyre mençuri, po nuk ju ka dhënë atyre dalirësi morale. Ju ka dhënë atyre dije, po nuk kanë kuptim. Ju ka dhënë atyre zemër dhe ju ka dhënë dëgjim dhe ju ka dhënë shikim, megjithatë ato nuk ju bën dobi para asgjë. Pse se është dhunti, është mirësi që varet krejtësisht prej Allahut azza wa jall. Kujt Allah azza wa jall ja ka dhënë me të vërtetë, do thotë i ka dhënë barësi, ka dhënë mirësi shumë të madhe. Ne këtë duhet ta kuptojmë këtë realitet, sepse mos kuptimi i këtij realiteti na bën që ne ta neglizhojmë edhe mos qëndrojmë stabil në dhuntin, atë mirësi që neve na ka dhënë Allah azza wa jall. Plus asaj, mos ta falenderojmë Allahun për këtë mirësi që ne e posedojmë. Kur e humbim, ndoshta është më vonë, sepse më nuk ka mundësi ndoshta që të kthehesh në atë rrugë. Shpeshherë kemi pa njerëz të cilët kanë qenë musliman, kanë qenë të udhëzuar, mirë po me kohë janë ndryshuar rrethonat, ka deviju. E pas devijimit ti, pastaj ka qenë shumë problem që të kthehet. Se kthimi pas devijimit është shumë i rëndë. Për me u kthyer është shumë i rëndë. Ndoshta ti nuk e ke prit udhëzimin, ke qenë rrugë gabueshme, po Allah subhanahu ta ka pa një të mirë në zemrën tënde, ka udhëzu. Po ti nuk ke qenë falendërues, nuk e ke njohur këtë dhunti, nuk e ke ditë këtë begati. Dhe në fund Allah subhanahu çka ka bë, Allah subhanahu ka deviju. Sepse imani plotësisht, krejtësisht është në dorën e Allahut. Nuk varet as prej meje, as prej teje, as prej dikujt tjetër, as prej mençurisë tënde, as prej mendjeprecisë, as prej diturisë që ke, as pozitës, as pushtetit, s'ka mundësi me ble. Ndoshta me pushtetin tënd ka mundësi me ble shumë gjëra, ndoshta me diturinë tënde ke mundësi për me ditë shumë gjëra, me pas shumë informacione, mirë po nuk e ke imanin. E kur imani nuk e ke, atëherë nuk blen asnjëra për ty. Nëse dituria jote nuk shkon deri te fakti ta njohësh ti Allahun azza wa jall, atëherë është me të vërtetë është problem, edhe është privim shumë i madh për Allahun që ka bëti robi. Imani për sa i përket definicionit ne dimë gjithë që imani te ehlu suneti definohet në atë që është bindje me zemër, është shprehje me gjuhë dhe veprim me gjymtyr. Dhe sipas ehlu sunetit imani shtohet edhe paksohet, nuk rri konstant me një vend. Ai i cili thotë që rri konstant me një vend, atëherë gabon, për shkak se gjitha argumentet aludojnë që imani shtohet dhe paksohet. Imani shtohet me vepra të mira, kurse paksohet me gjunohe. Ne jemi shumë nevojshëm sot, veçanti kur janë këto trazirat mëdha, këto fitne, këto probleme që i shohim për dishmëri, qofshin do thotë joshjet e epsheve apo qofshin ato sprovat e dyshimeve, gjitha e bëjnë që na prekin, ta gërvishtin, ta zbehin nga pakat imanit ton.
e shumë është e nevojshme që ne ta dimi se çfarë rrit imanin dhe çfarë pakson imanin. Po para asaj, për shkak se është temë e rëndësishme, shpesh e neglizhojmë. Nganjëherë shpesh kemi dëgjuar dhe themi që ne nuk kemi nevojë për këto, mirë, por realisht është gabim. Ne kemi nevojë shumë për çështjet e imanit dhe si ta rrisim atë, si ta mbrojmë atë, për shkak se personi i cili e ka gale, e ka breng, atëherë me të vërtet e ka kuptuar mirë fen dhe thellësinë e fesë. Para asaj, kur imani deporton zemër, te njeriu ndryshon shumë gjëra. Ai i cili ka qenë maharat në rrugë të gabuar dhe pastaj Allah e ka udhëzuar e kupton mirë këtë që po e them. Kur imani deporton zemër, edhe qëndron zemër, i ndryshon shumë perceptime. Ta ndryshon bindjen, ta ndryshon nocionat, ta ndryshon gjitha gjërat që kanë të bëjnë me besimin tënd. Deri gjë ke pas shumë bindje tjera, ke pas rrugë tjetër, ke pas perceptime tjera për jetën. Lumturinë ke pas diku tjetër, tash me udhëzimin tënd, edhe me vendosjen ose me depërtimin e imanit deri në thellësinë e zemrës tënde ndryshon çdo gjë. Kur imani deporton zemër, bën çuditëra. Prandaj kur i shohim, kur i lexojmë jetën e sahabëve, jetë shkrimet e tyre, e shef që ata njerëz i kanë bërë çuditëre, kanë fliu çdo sen. Çuditesh pse? Pikërisht këtu ka qenë pointa. Pikërisht këtu ka qenë realiteti. Se zemra e tyre kur është bashku me imanin dhe ka shiju mbërsinë e imanit, të ata më nuk ka pas diçka që nuk munden. Të ata çdo sen ka qenë munden për Allah. Edhe kanë sakrifikuar çdo sen që kanë posjeduar. E kur imani e prek zemrën, ndryshohet çdo sen të njeriu. Deri që ke pas qera synime në jetë, qera ambicie ke pas në jetë. Me departimin e imanit kanë ndryshuar ambicet e tua, kanë ndryshuar jeta jote. Ta shef më ndryshe, e shef jetën më ndryshe, e sistemon jetën më ndryshe. Edhe ke një synim tjetër që është mbi gjithë ato synimet e tjera, e që është kënaqësia e Allahut. E imani kur prek në zemër bën çuditëra. Abdurrahman ibn Aufi kur emigroi prej Mekës për Medinë. Abdurrahman ibn Aufi ishte njëri i cili kishte pritje për tregti, mirë po megjithatë i lanë gjitha që i patën ata në Mekë dhe u nisën për Medinë, ju bashkangjitën pejgamberit Allahu xhel, dhe emigrimi i tyre ishte për fenë Allahut azza xhel. Kur shkuan atje, përmes asaj një prej veprimeve që e veproi për mi zgjidh problemet, fillimisht bëri bashkimin mes tyre, vllazërimin mes tyre. Fillimisht i bashkoi Eusin dhe Khazrejin, dy fise që ishin Medinë, që kishin probleme të hershme, e bëri bashkimin e zemrave tyre, edhe pastaj kur vinin emigrantët prej Mekës i vëllazëronte njëri me tjetrin. Ky lloj vëllazërimi u ashtonte atyre dashurinë, edhe ishin gjendje që sakrifikojnë për njëri tjetrin gjitha që i kishin, me shtëpi, me pasuri gjitha. Abdurrahman ibn Aufi kur shkoi përmes asaj e vëllazëroi me Saad ibn Rabia. Saad ibn Rabia ishte person që kishte pasuri, edhe çka i tha atij. Shikoni tash atë krenarin edhe atë imanin që e kishin. Tha unë i kam shtëpi gjys, pasuri gjys. Atë që e kishte deshje ta ndoj gjys. Abdurrahman ibn Aufi ishte pas edukuar me përmes asaj. Krenaria e shpirtit ti, nefsit ti, karakterit ti nuk e la ti mor ato. Çka i tha? I tha jo. Tha tregom ku është tregu, tha unë do të shkoj të bëj biznes atje. Ja tregoj tregun, shkoj, tregun atë periudhë dominoi më shumë ti prej futve, hyri brenda edhe filloi që të tregtoj. Prej pak, ndoshta edhe ka marrë borxh, ka filluar me tregti derisa Allahu subhanahu i dha pasuri dhe u bë njëri prej atyre tregtarëve pasanik që dikur më vonë do të shpenzoje për ushtrinë e muslimanëve dhe do të ndihmojë muslimanëve. Kush e bëri këtë? Kush e bëri që Saad ibn Rabia thosë atij gjysmën e pasurisë pataja? Kush e bën prej neve sot? Nuk e bën askush. Nuk e bën. Ndoshta do njëri mund të pas rast më të veçantë, mirë, po megjithatë në përgjithësi ne nuk kemi deri në atë nivel, apo edhe kur themi shpesh kur i tregojmë këto raste, themi ata kanë qenë ndryshe. A është vërtet? Po pse kanë qenë më ndryshe? Kanë qenë më ndryshe shkaku i imanit që e kanë përjetuar. E prandaj për këtë arsye ai ka qenë gjendje ta flijohet çdo sen, për vëllain e tij musliman. Kush e bëri këtë? Nxehtësia e imanit. E bëri ai iman që ata e kanë shijuar në zemrat e tyre. E do thotë që imani bën çuditëra. Mirë, po kur është imani i vërtet dhe prek me një zemër e cila më pret me krejt sinqeritet. Po ashtu. Malik ose Maiz ibn Malik. Keni dëgjuar rastin e tij, një person i cili në një moment dobësie e bëri një gjuna. Rama një gjuna prej gjunave të mëdha.
ky person ka qenë i hajrit, ka qenë i mirë, megjithatë, dobësia e tij në atë moment imani kur i ka ra në imoralitet. Ka pas kontakt me një grua, kontakt intim, mirë po pa një qa. Edhe kur e shef gabimin e tij, nuk ka dasht që të largohet, distancohet edhe ta praktise çështja që të mbetet mes tij dhe mes Allahut. E ka pas një breng tjetër. Qëllimi i tij ka qenë që të shkojë ta morë dënimin që e meriton. Shkoi te Abu Bekri dhe i tha: "Ja Abu Bekr, kam bë tha gjuna, kam bë gjuna të madh, kam bë moralitet." E Abu Bekri që mos të vihet çështja deri te dënimi, për shkak se rregull është. Nëse shkon lajmi deri te prisi i shtetit ose te gjykata, nëse prisi i kalon gjykatën që të merret me këtë çështje, atëherë do thot çështja më nuk ka kthim. E deri atëherë mundet do thot njëri me marr me këshillu që personi mos shkojë që pendohet. E i thot Abu Bekri e neglizhon, i thot do thot që mbuloje që ta mbuloj Allahu Azza mos e shpalos, pendoj Allahu Azza krye këtë çështje. Mirë po megjithatë maizi nuk pranon. Cili prej neve sot kishte qenë i tillë që me sinqert të folmi me realitet ne si e mendojmë dhe si e perceptojmë. Cili prej neve sot kishte pas dëshirë që nëse e bën një gjuna të tillë me shkuën me thon dikush mos shko te gjykata që mos më hin burg ose mos më marr dënimin e meritum, po se cili me të pason dikush ma mirë mbuloj edhe rrim mos a di askush, le të merret mes te mes Allahut. Cili kishte me shkuën në gjykatë? Asnjëri prej neve. Kishim me qëndru se cilin shpirtet tona, edhe me mundu me u pendu, mirë po maizi nuk pranoi. Pse se imani i tij, ndërgjegjja e tij nuk e linte, dinte se duhet me të shku dhe donte që të pasur prej dunjas, që kur dale para Allah dale i pastër. Pastaj shkoi te Abu Bekri, te Omeri. Pasi që shkoi te Abu Bekri, shkoi te Omeri dhe Omeri ja tha njëjtë këto fjalë. Kur shkoi te pejgamberi, atëri i tha pejgamberi: "Ja Rasulullah, tha unë kam bërë këtë krim, kam bërë gjuna, çka më bë?" Tha: "Du me pastru, du me marr dënimin e meritum." Pejgamberi nuk i mori fjalët e tij seriozisht. Edhe e anashkaloj me një aspekt. E mirë për maizi këm gulli. Shikon, pejgamberi largohet, ai shkon. Pejgamberi shkon, ai shkon. 4 herë. I tha pejgamberi: "Mos ke problem, mos e çmendur." I tha: "Jo. Jo." Edhe atëre kur e po pejgamberi se ka bë gjuna, tha: "A je i martuar?" Tha: "Po." Edhe atëre mori dënimin e tij. Mirë po, ky burr e mori dënimin. Ky burr u pastru, mirë po, ajo këmbgulja e tij dhe vendosmëria e tij tregojnë që ka pas iman. Dhe tregojnë se ka qenë i sinqert me Allahun. Dhe ka dashur që të pastrohet ndonjë që mos i shkojë Allahut me gjuna. Ka mund me mbet me qëndru vetë mos ta di askush, ama nuk ka dashur. E imani e ka stimulu, e ka nxit që të pastrohet, edhe ta marrë atë gabim ose atë dënim që ka bë për gabimin e tij, që ka meritu. Edhe në fund është përfunduar çështja e tij. Rast tjetër, një grua që keni dëgjuar shpesh rastin e saj, edhe ajo bën njëjtën vepër. Thuhet dietar thonë që nuk ka qenë me maizin, ka qenë me dikë tjetër. E shkon te pejgamberi edhe i thotë: "Ja Rasulullah, unë kam bëj moralitet pastron." Pejgamberi nuk largohet, nuk ja merr fjalët një herë seriozisht. I thotë: "Ja Rasulullah, ti apo do me më largu, me më distancu, sikurse që e ktheve, e refuzove filonin për maizin." Atëre pejgamberi kur e pa seriozitetin e saj, edhe i tha që pasha Allah unë kam bë zina dhe kam fëmijë, shtatzone jam, fëmijë zinos. Atëre pejgamberi i tha që sa e shtatzone, kaq. Ku e ke tha përgjigjen, velin, e thirrri ftoi dhe i tha: "Le të qëndroj derisa të linde. Pasi që të linde, le të vjerë." Edhe ashtu ndodhi. Mirë po shikoni, pejgamberi nuk e thirri policin. As nuk e angazhoi dikë që të qëndrojë me të. Pejgamberi qëndroi me të, ose në fakt e la atë vetë, e porositi, ajo mbeti e vetme. Ajo dhe Zoti i saj. Pas një lloj mbikëqyrësi që ta kontrollojë atë, a do të qëndrojë, a do të hike. Që dënimi normal që është i madh, nuk mundet se cili me përballu. Mirë po ajo grua e ndershme, që në momentin e saj dobësisë kishte pasëro në atë krim, në atë gjuna, qëndroi si burrnesh. E lindi fëmijën e saj. Pasi që e lindi fëmijën e saj, shkoi. I tha pejgamberi: "Pasi ti mbushe fëmia 2 vite, atëre le të rrije, do thotë ngji, 2 vite pasi ti mbushe, atëre hajde."
Pas 2 viteve, shkoj me fëmijën e saj. Fëmija e saj e mbante një copë buke në dorë. Pse për m'ja bë me dije që e ka kry periudhën e gjithdhënjes edhe ka fillu fëmija që t'haj ushqim. Vetë. Mos në vare do thot prej nanës e vetë. E atere, pasi që e po, atere, pas asaj e mori dënimin e saj, mirë po çfarë tha Pejgamberi sa. Pejgamberi sa pasha atë që shpirti im është në dorën e tij. Tha pendimi i saj, që e ka bë ajo. Sikur të ishpërndaj 70 prej banorëve të Medinës, do t'i mjafton të atërë. 70 persona, banorët Medinës, sikur ta kishin ndo, pjesë, pendimin e saj, do t'i mjafton të atyre. Apo e kuptu se sa shpendu, sa shumë, edhe shikon e Pejgamberi se a e qortoi, a i tha që ty ki bo krim të madh, ty ki bo zina, ty ki dal pi dini, ty e kisha ki bo, pse ke bo, jo, pse se cilin momentet e dopsis edhe kur bije imani ka mundësi me rëshit. Këtu është problemi. Plus asaj, kjo grua e dëshmoi veten e saj se sa e sinqert ishte me Zotin e saj. E një person i tillë, veç imani që mundet me që qëndroje ballë dënimit, edhe qëndroje ashtu me qëllim që të kur dale para Allah dale pastër. Unë nuk për arsyetoj asnjërin. Mirë po them nisem që ne duhet me qenë më të kujdesshëm. Se nëse personi ka ra me një krim, me një gabim, ati bolli mjafton përgjegjësia edhe ndërgjegja e tij që e vret gabimit, ti mos ja shto. Këshilloje, mësoje, drejtoje ka Allahu. Ama nuk je ti ai i cili gjykon, për shkak se askush nuk ka vendosur ti gjykac. Ti ai i cili duhesh ta mësosh, ta drejtosh, ta udhëzosh, që njeri ti kthehet Allahut, sepse ne kemi nevojë që qemi krah, e nuk kemi nevojë që të përshojmë njëri me tjetrin. Si kujt nëse ti gëzohesh me musibetin e vllavit tan, atëherë ti ke problem në zemër. Atë dush me rishku imanin tan. Rasti atë është rasti Umm Sulejm, një sahabesh e njohshme, e njohur, e cila ka qenë e martuar për një sahabi të njohur. Burri i saj ka qenë Ebu Talha. Ebu Talha e merr rrugtimin për një rrugë, me sa më kujtohet ka qenë për luftë. Fëmia i tyre që kishin një të vogël sëmurët, po çfarë ndodh para se të kthehet Ebu Talha, fëmia prej sëmundjes që e kishte vdes ndërën jetë. Megjithatë, neve në intereson të qëndrimi i kësaj gruas që e kishte në këtë rast me vdekjen e fëmisë së saj. Kur i ndroi jetë fëmia, Ebu Talha erdhi atë. Ishte mbrojtim e gruaja mos ta mërzisë burrin se i ka vdek fëmia dhe ta prese siç e meriton që të pritet burri. Çka bëri? E përgatiti ushqimin, u vesh, u zbukuru, erdhi burri i saj, e mirëpriti, hangrën edhe pitën, edhe patën kontakt intim njëri me tjetrin. Pas kësaj i tregon burrit saj dhe i thot: o burrim, tha, sikur dikush dvinte të jepte një hua, një gjë që e ke kërku të shimë për ndasëm, ose për një nevojë. Thjesht ta ka dhënë hua. A ka drejta ai me ardh edhe me kërku huan e vet? Po. Ta është drejta e tij, ta ka dhënë një hua, atëherë që mja vita kërkoi thon, kthe ma çaçë ta ka dhënë. E tha o burrim, ta mos u mërzit. Ta se Allahu atë që na e dha, deshi dhe e mori. Atëherë burri e kuptoi dhe u zemru. I tha, pse nuk më tregove që fëmia na ka ndruar jetë? Ka marrë për rrugtimin, nuk më ke treguar. O tha burri. Tha, nuk desha tha që të ranoj. Edhe desha që të priti ashtu siç e meriton që të pritet burri. Tha dhe desha që të gëzoj. Për këtë arsye tha nuk tregova, nuk desha me ta prishur atin e asaj lodhe që e ke pas për krejt ultimin. Shikoni, burnesh, kush do të paramendoj se bëra pas neve? Po në këtë dunjë e kishte me marrë vesh sa lajmë nda për internet, sa lajmë nda për rrjetet sociale, ka ndruar jetë, ka bo. Ama jo, pse se nuk deshti burrin e vet ta preki ta lëndoj. Po deshi që burri i saj kur të vijet që të sohet shpirti i tij, grua e madhe, me zemër të madhe. E atëherë çka tha? Shkoj te Pejgamberi sa e botale dhe jo anku. I tha, ja Rasulullah, kështu ka ndodhur. I tha Pejgamberi, a keni pos kontakt njëri me tjetrin? I tha po. Tha atëherë tha Allahu ju dhash begati, ju bekoft në natën tuaj. E thot transmetuesi thot që ai fëmijë i cili ka lind më vonë, prej që atij fëmijës kanë dalë më vonë 10 fëmijë të hajrit, gjithë hafëzllar.
Allahu i dha bereqet kësaj gruas në një fëmijë i cili erdhi më pas, i dha aq shumë bereqet madh sa pastaj fëmijët e atij do në krejt afëzllor. Apo shef bereqeti nuk dihet se ku është. Mirë po duhet pak me shfaq, me nxjerr atë imanin ton, me vepru, me dal në shesh, me manifestu. E këta burra kanë qenë tidh, këta burra e kanë kuptuar mirë këtë realitet. Prandaj edhe kemi pa ato çuditëra që i shohmi do të zakonisht kur i lexojmë. Unë thash që tregimet janë shumë, të cilat aludojnë për imanin që e kanë pas, edhe për realitetin asoj kur imani prek zemra se si ndryshon çdo send. Mirë po, duhet me kuptu një çështje që është shumë e rëndësishme. Ajo është do të thotë që kur imani e prek zemrën, patjetër duhet që me ndryshu fillimisht raportet me Allahun azza wa jall. Raportet e njeriu do thotë me krijuesin e tij, po edhe raportet e njeriu që i ka vetë me individ, do thotë me persona tjetër. Ajo që duhet me pas ne parasysh në vazhdimsi është një realitet se shpesh duhet me pyet veten, imani jon ashtot apo sot? Imani jon është zbe apo po rritet? Imani jon si ka mundësi për mu shtu dhe si ka mundësi për mu rrëzu që ne të ruhemi prej rënimit i imanit ose prej paksimit i imanit. Kjo duhet me qenën vazhdimsi selefi e kanë pas këtë breng. Edhe ata zakonisht kanë nxit shpeshar që ta ruajmë imanin, të kujdesemi për të, ta kultivojmë imanin, mos ta gërvishtim, mos ta lëkundim, çdo herë do thotë tjetë me neve që ta kemi kujdes, sepse funit me atë do të shkojmë te Allahu subhanahu wa taala dhe për të do të pyesim me lenin Allahu. Sot me lenin Allahu tonë shkurtimisht do të flas për rënjën e imanit dhe disa prej dukurive që manifestojnë rënjën e imanit. Shkurtimisht para se të kalojmë te veprat që shtojnë imanin e që është shumë me rëndësi për neve. Prej parave do thotë që aludon do thotë që aludon se karo imani është guximi për mi shkel kufit e Allahut. Kur njeriu e shef që e ka marr guximin për mi thy, për mi shkel kufit e Allahut, dihet që imani i tij është zbe, karo. Esencë imani kur e prek zemrën njeriu mundot ta ruajë dhe çdo gjuna që e shef mundon që të ikë. Se e di se çdo shkelje e kufinve të Allahut nën kupton dënim, ndëshkim të Allahut azza wa jall. Kur një person e shef që nuk i intereson fare, dhe në vazhdimsi bën gjuna, atëherë e kupton që ky person ka problem. E problemi i tij nuk është i vogël, problemi i tij është i madh. Se ati fare nuk i intereson a e ka shkel kufirin e Allahut apo jo. E kur ai merr guxim për mi thy ligjet e Allahut, mi shkel kufit e Allahut, atëherë dihet që ka problem në zemrën e tij. Një prej shembullave pasi që jemi Ramazan tash. Shembull është realitet. Lajmërohet edhe thot, shembull kam pas kontakt me gruan gjatë ditës Ramazan. Edhe kur e pyet se si ka mundësi me pasat deri aty, thot po vallai poshti nefsi im, edhe s'pata mundësi për me bo sabër, edhe tha pata kontakt me grup. Po si ka mundësi ti, di se Ramazan ndalohet. Allah zë ta ka caktuar një periudhë kur ti agjeron pas asaj. Je i lirë, i ke gjitha, i ke halal. Normalisht është e rënda, po? Mirë po te kupton do thotë që sa ai e ka dashnin për Allah në zemrën e tij, dhe sa e ka guximin e madh për me shkel kufinin e Allahut. Se për me shkel kufinin e Allahut, patjetër duhet me pas njeriu, do thotë nuk e ka thjesht breng dashnin për Allahun ose ndëshkimin e Allahut. Ne gjithë shpresojmë te Allahu, mirë po asnjëherë nuk i ikim ndëshkimit të Allahut. Apo Allahu është e vërtetë që fal. Mirë po Allahu dhe dënon, edhe dënimi i tij është i rrep. E ti kur e bje punën deri në atë nivel që mos e pas breng, atëherë dihet që ka problem me imanin dhe kjo manifeston që ke problem me imanin tan. Është një prej manifestimeve. Është njëri i cili pyet edhe thotë 9 ditë me rresht në Ramazan kam pas kontakte me gruan. 9 ditë. Jo një herë, hajde një herë, tamam. Jo që lejohet mirë, po hajde që pas e gabu. Ama 9 ditë rresht. Çka do thotë 9 ditë rresht? Pyet cili është dënimi, çka duhet me bëune? Duhet me shpagujt, shpagimi çka është? 60 ditë me agjeru. 60 ditë me agjeru, 2 muaj. E tash sa duhet me agjeru? 18 muaj, po shumë. E çka me bëune? Fajt e kush është? Te ti. Hajde një ditë pas ke gabu. Të pas kam poshtë nefsi. Ama 9 ditë bë? 9 ditë? Do më thonë që ty fare nuk të intereson për këtë çështje. Kjo është faqë e tregon dobësinë që e ke në zemrën tënde, dhe e tregon që
ke problem dhe friga për Allah në zemrën tënde është shumë pak, a shpresa në Allah është shumë e madhe. E këto nuk mundet baraspesha nëse nuk ekziston, atëherë ka problem. Atëherë vije dhe i të problemi. Kjo është e para. E dyta, prej dukurive, është paksimi ose mangësia në detyrime, zbatimin e urdhave. Ka prej njerëzve që fatkeqësisht obligimet e tyre fetare nuk i marrin seriozisht. I marrin si diçka që duhet me bë, po nuk ka problem nëse nuk e bëjmë. E ky është problem i parë, vetvetyrs është mbot kuptimin e obligimeve, për shkak se njeriu nuk e ka kuptuar mirë çka do të thonë obligim urdhë prej Allahut, edhe i neglizhon, edhe e dyta është aludon që ka problem me imanin. Imani i tij është i dopt. Kur personi e shef që ka mangësi, atëherë kjo aludon që ka problem me imanin e tij, ka rroj imani. Shembull po e marr namazin e sabot, për shkak se është e pika zakonisht ku mundet me u shfaq, sidomos me xhamat. Nëse i shef do të thonë që ti nuk ke interes për me fal namazin me xhamat, sidomos sabot, e fal xhart e shtëpia, atëherë dihet që nganjëherë ka mundësi me tik me fal më vonë, nganjëherë nxjerr dhe gjumi fkurçosh para drekës, që atëherë ndoshta të bën me fal, nganjëherë ndoshta edhe tik krejt. Kjo shka manifeston. Kjo manifeston që ke problem, ke defekt. Edhe këtë defekt duhesh me marrë me shëru. Ke pas si të kerë, si të vetura, kur hin kerë, kur e kall kerrin, ta qëtë më një shenjë, e drita nuk po të bëjnë. Airbagi s'po të bën. Kjo nuk po të bën. Motori ka dalë shenjë, ule nuk ka. Do të thotë vaj nuk ka. Çka duhesh me bëti reagon, apo pse se makina nuk shkon. Kështu është edhe zemra. E zemra kur reagon me vepra. Edhe kur ta jap një shenjë, një sinjal që ti ke problem, do thotë nalu rregulloj se nuk ka puna mirë me ti. E nëse ti veç ke fillu mos mi zbatu obligimet edhe pakson, atëherë kjo është shenjë për shenjë që aludon që imani jot ka ra. Edhe imani duhet mu ngrit. E treta prej dukurive është guximi që e merr dikush për me hangër pasurinë e tjerëve pa drejt. E shef, merr borxhe, nuk i intereson fare me lajt. Se ka problem. Hyna për biznese, se ka problem. Nuk e ka problem nëse të mashtron, nuk e ka problem nëse ajt gënjen, nuk e ka problem nëse të premton. Thot mjep borxh për 3 ditë, 3 muaj shtiem. Edhe duhesh ti më shku ditë për ditë, më u bë monoton, më u bë i keq. I ki ndihmu dikur ty detyron më bëj keq me ta. Edhe pse ti ke pas një jetë mirë, mundu ti ta përkrash edhe ta ndihmosh, megjithatë çka ti bësh? Pse intereson fare do të ke problem. Kjo aludon kur personi e merr guximin, që e merr guximin do thotë që ta haje pasurinë e tjerëve pa drejt, atëherë dihet që kjo është një prej shenjave që aludon se ka njeriu problem. Një prej argumenteve që për neve është shumë i çuditshëm, është një argument i cili është një hadith që ka ardhur në Sahih Bukharin, hadithin e njihni do thotë pe tregoj veç si në kuptimin e hadithit si tregim për një person i cili kishte nevojë për borxh dhe i mori 1000 dinar. I mori borxh, i mori për bizneset e tij, për punët e tij. Edhe shkoi pasi që era, cilin e mori dëshmitar? Allahu. Pse s'kishte dëshmitar, ishin dy. Cili garanton për te? Tha Allahu. Allahu tha e marr mbështetës. Allahu. Tamam. Para mendoj me thon dikush me thon, ka kive dëshmitar, s'kam dëshmitar. Po nesër Allahu mjafton. Vallahi thush, jo më çfarti. Pse? Pse si beson? Apo po ata nuk kanë qenë ashtu. Nuk kanë qenë sigurisht. I kanë pas besimin mbi një më të madhe. Edhe i merr ato por 1000 dinar borxh, edhe kur vjen koha e kthimit borxhit, do me kthy pa problemi se ngjen anije për me shku taj, se ka dhënë qëtën pjesë Bregdetit, qëtën anë. Edhe tash, telefon s'ka pos, mjetet informimi s'ka pos, si ta lajmëroj s'ka dit. Cilët nuk ka transport, që ka me bot dita i ka arë, kua i ka arë, parët i ka, e merr një dru, i shkon në dormend i vi, e merr një dru, e çon drun me një pjesë edhe fut kesën me ato para dhe lishon. E shkruaj një letër dhe lishon. Që nëse e gjen dikush me ato filonit që janë parët e filonit. Para më do të tash me shkuën që po shkojmë në rrugë, te liçeni i Uhrit. Edhe tash pris rrugës me marr për me çum po gradec. Për shkak prin qosh. A e ban? Me marr me shkruajt atë letër, merr e çelën një dru dhe shtin 1000 euro atë dhe thuj çto parë kush i gjen, më çu filonit. Nashta i gjen dikush. Ama më çu filonit s'ma vjen. Është problem. Edhe i merr i lishon, edhe i mbështet Allah i lishon. Edhe personi del, thuhet që ka dalë në peshkim, edhe kur del në peshkim, e shef një dru, e merr kur e çelë, shef parën e vet. I ka shkruaj filoni letër. Pas një periudhe takon ata dy, edhe i pyeti dhe çka u bën, thotë e ka marr. Shikoni, këtu është sinqeriteti kur njeriu do për me kthy borxhin e tij, apo do me kthy borxhin e tij. Është i sinqert me Zotin e tij.
Edhe nuk ka asnjë lloj dridhie në atë. I thjesht, i pastër, modest, i sinqert, Allah ja ka mundsuar. E do thotë kur njeriu mundohet këtë formë, atëherë ka zonë sinqeritet, del pa sinqeritetin e tij dhe ka zonë se sa është imani i tij. E kundërta është një prej shenjave që aludon që ti ke problem me imanin tan poshtë prej dukurive tjera që aludojnë është do të thotë përfitimi ose guximi për me përfitu mallin haram dhe fare nuk i intereson për këtë gjë. Fare nuk i intereson. Këto janë prej manifestimeve që e manifestojnë, cilat janë sebepet. Që sebepet dallojnë prej manifestimit. Manifestimi është kur diçka del tregon, është signal që ti ke problem, ktheu, përmiso. Ky është manifestim. Kurse shkaku pse, tash shkurtimi shpërin Allah. Një prej shkaqeve që ne dobson imanin tanë është largimi prej ambienteve imanore. Kur njeriu largohet prej ambienteve ku ka iman, mos prit që ati do t'i shtohet imani. Kur personi qëndron me një vend që ka iman, atëherë me lenin Allah shpresohet që të shtohet imani. Sa më shumë që largohesh prej ambienteve fetare, ambienteve ku shtohet imani, prej shoqërisë mirë, prej ambienteve ku lexohet Kurani, ku mban ligjërata, ku ka këshilla, ku ka mësime, aq më tepër bie imani. E andaj kur ti e shef që dikush nuk prezanton dhe nuk ka interes me prezantu, deri që ndoshta ka qenë prej atyre rregull në për ligjërata, tash jo pse se ai mendon që tash e ka arrit një nivel dijes që nuk ka nevojë me dëgjumë dhe s'kan. I mjafton dituria ati, a ai harron se dituria nuk ka kufi. Dituria në vazhdimsi duhet me u kultivu për me arriti deri në një nivel që me qenë pak më i sigurt deri dikundin disa prej veprimeve tua. A fatkeqësisht ne shohim që kjo më vonë para kushton. Në veçanti kur ne nuk qëndrojmë në për ligjërat ose në për këshilla për shkak se ne mendojmë që dim, a realisht nuk dim asgjë. Se ai i cili mendon, vetë mendimi aludon që personi ka probleme iman. Vetë mendimi. E largimi prej atyre ambienteve më pas i kushton normalisht edhe më shumë. Allah subhanahu wa thot: "Alam ya'ni lil ladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah wa ma nazala min al-haq." Ta nuk ka koha për ata që i besojnë Allahut që zemrat e tyre të përulen për Allahut dhe të përulen për atë vërtetës që Allah e shpalli. Ta wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl. Ta dhe mos të bëhen sikur se ata që ua kemi shpall librat më herët, ta fetala alehimul amad, edhe koha e tyre u zgjat, pse se nuk u morën me librin e tyre. U larguan prej ambienteve ku ata u shtohej imani atyre, edhe çka ndodhi në fund, tha faqasat qulubuhum. Edhe ato ngurcuan zemrat e tyre. Pa që të zemra ngurcohet nëse nuk zbutet, me kohë ajo do të psohet. E një prej faktorëve që ndikon në rënjen e imanit pikërisht është largimi prej ambienteve ku tek ka iman edhe shtohet imani. Po ashtu, prej shkaqeve tjera është largimi prej shoqërisë së mirë, shoqërisë së ndershme. Kur njeriu largohet prej shoqëria e cila është e ndershme, e cila është e mirë, padyshim që mos prit nesër ai shoqërohet me shok të mirë. Përpara thoshin se nëse do për me ditë dikë, shikoje shokët e tij, se shokët e tij janë treguesi më i mirë se ai si është. Nëse ti rri me shok të mirë, atëherë dije që ata shokët e mirë do të përkrajnë me lenin Allah. Shoqëria e mirë është krahit, shoqëria e mirë është përkrahësit më i mirë. Shoqëria jote e mirë është garanca, siguria e jote që të mbron prej sherrit, pas normalisht Allah të zgjerat ata janë sebeb. Edhe shoqëria e mirë është ajo e cila ta kujton Allahun. Funit. Shoqëria e keqe nuk ta kujton Allahun. Shoqëria e keqe ta kujton dunjon. Shoqëria e keqe ta kujton haramin. Shoqëria e keqe nxit për dunjë, ama nuk nxit për ahiret. Shoqëria e mirë ta kujton Allahun, ta kujton xhamin, ta kujton haramin, ta kujton halalin, ta kujton Kur'anin, ta kujton familjen, ta kujton rrethin e mirë kështu me radhë. Sahabët e kishin tradit kur e shihnin dikë, thoshin: "Eja, tulemi të besojmë disa çaste, ta kujtojmë Allahun, ta përmendim Allahun, tulemi në xhamin ja 5 minuta, jo më shumë. Rrugës merre një bere. Një 5 minuta ulo, veç kujtoj Allahun. Kemë pas kur dish për xhamin, kemë pas krejt ndryshe, shije, ëmbëlsi, perceptim krejt tjetër. Ma ndryshe kemë qenë. E ata kështu veprojnë. E merrin njërin dhe thoshin: "Eja. Shoku i mirë është sikur se barci i miskut ose shitsi i miskut. Shitsi i miskut ose ta shet, ose të qep pak me notë erë, ose të linë pak, ose të në hot erën e parfumëve ti. Shtu është shok. O merr prej morali ti, o e nxit ka e mira, o përfiton, ndikohesh prej ti. E shoku i mirë është ari, që nuk mundet, është dhunti i begati që nuk paguhet me kurrë. E largimi prej shoqërisë mirë
është një prej shkaqeve që njeriu i pasot imonin. E treta është prezenca e personit në një ambient i cili është ambient i gjunave. Nuk mundet askush me garantu se një person i cili gjendet me një shoqëri të keqe, me një ambient keq, ku ka muzikë, ku ka drogë, ku ka alkohol, ku ka zina, që ai person ka me dali pastër prej aty. Sa do ai me rujt vetën, sa do ai me mundu, dhe sa do ai me pretendu që në munde me qëndru, gabon. Se do të vije çasti momenti kur ai do të bije në njërin prej tyre. Kështu është zemra, kështu është tabiati i njerit. Njeriu ndikohet prej qenëve, madje ndikohet prej kafshëve. Këtë pejgamberët e Allahut kanë qëndru, i kanë rujt delet, apo nuk kanë rujt deve, kanë pas deve, po ma shumë ajo që kanë rujt kanë qenë delet, pse se delet janë buta. E njeriu ndikohet, prandaj nuk preferohet që njeriu me hungur shpeshherë mish deve. Për shkak se mishi i devës është i egër. Edhe kush ha shpeshherë ka mundësi me marrë cilësitë e devës. Paramendoj ti tash njeri me njeri. Kur qëndron me një ambient që nuk kanë te iman, dije që pas asaj do të bie, edhe do të psohet imani. Poshtë, zhytja me dunjë. Zhytja me dunjë është qëllimi që njeriu që zhytet edhe të angazhohet vetëm me dunjë. Mos i interesoj fare ahireti. Kur njeriu e braktis çështjen e imanit ose neglizhon, do të fal namazin, në përgjithësi është i kapur për fenë Allahut, po e shef që është dhënë pas dunjës. Derisa dikur ndoshta edhe rreziku është më i madh që të bëhet rob i dunjës, kjo është edhe më e rënda, është problemi që atëre vetëm se fillojnë shenjat e para tregojnë që imani jo vetë shkara, e imani padyshim që personit i cili merret veç me dunjë, padyshim që do të bie. Po është edhe e fundit për shkaqeve të ta përmendëm se shumë është shpresa e gjatë. Shpresa e gjatë është kur njeriu shpreson që do të jetojë shumë gjatë, e njeriu i cili shpreson që do të jetojë shumë gjatë, problemi është atëherë nuk i shkon ndërmend për vdekjen e tij dhe për ahiretin e tij dhe të përgatitet për varrin e tij, po krejtësisht e ka ambicien e tij dunjon dhe kurrë tjetër. E shpresa e gjatë është një prej rrezikeve që neve na prek. Unë nuk po them që nuk duhet me pas shpresa, duhet me pas shpresa, me jetu sikur se kemi jetu gjatë, megjithatë duhet me kujtu edhe për çdo ditë se ke për me ndru jetë e me pas një lloj baraspeshe, me u përgatit për ahiret me punët e dunjas që i ke pas ose që i punon, e Allahu kur i paraqiti ata që kanë pas shpresa gjata, tha Allahu Zotë dherhum yakulu wa yatamatta'u, ta lëri ata që të kënaqen, që të hanë, që të pinë, që të dëfren, wa yulhihimul amalu fa sawfa ya'lamun. Edhe ti mashtroj ata shpresa se do të jetojnë gjatë, ata kanë me pa, do të vije koha kur ata do ta shohin. Edhe ata padyshim që kanë me pa momentin, sidomos kur me laçja e vdekjes vjen me shpirtin, atëherë çdo sen u sillet na përmend që e kanë pas një jetë, e s'kan pas mundësi për me realizu, kërkojnë prej Allahut kthim, ma nuk ka kthim, ai është momenti i fundit. Këto ishin disa prej manifestimeve që manifestojnë dhe disa prej shkaqeve që e zbrisin ose e ulin imanin, e çfarë ngrit imanin dhe si ndikon në zemër dhe si ndikon te veprat, do ta shohim inshallah me Allahut ligjëratën e ardhshme. Lut Allahu Zotë që Allah imanin tonë të na ruan, dhe lut Allahun që të na mësoj ta kultivojmë vazhdimsi, dhe lut Allahun që ta ruaj besimin ton, mos ta sprovoje me sprova që na kthejnë pas imanit në devijim. E lut Allahun që këmbët tona të përforcon, e lut Allahun që familjet tona Allahu Zotë të udhëzon, të i drejton, dhe lut Allahun që të na mësoj ashtu siç duam që të jetojmë me Islam, të na mësoj që ta përfundojmë edhe jetën me Islam. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.